Përshëndetje të gjithëve, unë jam Sipura Bitri dhe bashkë do të jemi në Breaking News dhe nisim të hapësirë informative me zhvillimet kryesore. Gjykata e posaçme pritet të vendosë sot për masën e sigurisë për Sali Berishën, në një kohë që SPAK ka kërkuar për ish-kryeministrin që është nën hetim për korrupsion, ka kërkuar masën e arrestit shtëpiak. Po për detaj, do të lidhem drejt për drejt me kolegun Ermal Via. Ermal, të përshëndes, në orën 10, siç ishte parashikuar për të zhvilluar kjo seancë, nëse mund të më thuash, kanë mbritur avokatët e zotit Berisha? Sipora, avokatët e zotit Berisha kanë mbritur në seancë vetëm 10 minuta para nisjes së saj, pra Sokol Mëngjesi dhe Gent Çokuti janë paraqitur pranë gjykatës së posaçme, atje ku në orën 10 nis seanca gjyqësore me kërkesë të prokurorisë për ashpërsimin e masës sigurisë ndaj ish-kryeministrit Sali Berisha, për të cilin prokuroria posaçme ka kërkuar masën e arrestit shtëpiak. Edhe dy prokurorët Enkeleda Milonaj dhe Arben Kraja kanë mbritur në seancë, atje ku do të jetë gjyqtarja Elena Gjoka, e cila do të vlerësoj kërkesën e prokurorisë për zvendësim mase ndaj ish-kryeministrit Berisha. Kujtojmë në fakt që Berisha refuzoi për 3 herë radhazi të mos paraqitej në prokurorinë e posaçme, ashtu siç kishte vendosur gjyqtarja Elena Gjoka fillimisht në caktimin e masës sigurisë ndaj ish-kryeministrit Berisha, i marrë nën hetim me akuzën e korrupsionit pasiv në lidhje me dosjen për privatizimin e ish-kompleksit Partizani. Por Berisha për 3 herë radhazi nuk u paraqit në prokurorinë e posaçme, duke mos e zbatuar vendimin e gjyqtares Irina Gjoka, duke detyruar kështu prokurorët që të kërkojnë masën e arrestit shtëpiak ndaj Berishës. Ditën e sotme do jenë edhe avokatu mbrojtës si kundër e përmendëm, ku duhet thënë se në seancat e kaluara ata kanë kundështuar kërkesën e prokurorisë apo edhe vendimin e gjykatës sa i takon caktimit të masave të sigurisë për ish-kryeministrin Berisha, atë detyrim për të paraqitur dhe ndalimit për të dalë jashtë vendit. Madje avokatu mbrojtës në seancat e kaluara të zotit Berisha kanë kërkuar edhe përjashtimin e gjyqtares Irena Gjoka, çka nuk përjashtohet të ndodhë edhe ditën e sotme. Një nga argumentat ka qenë se Irena Gjoka ka patur konflikt interesi me ish-kryeministrin Berisha për shkak se në vitin 1996 ai e ka larguar nga detyra në kohën që mbante detyrën e gjyqtares. Por do të shohim se si do të vijojë seanca e ditës sotme, që ka nisur prej pak minuta ashtu në gjykatën e posaçme. Duhet të në fakt që ish-kryeministri Berisha, ashtu si kundër dhe ju e përmendët, nuk është pjesë e kësaj seance, por ka preferuar të mbrohet me dy avokatët e tij mbrojtës. Ermal, në mënyrë të përmbledhur, nëse mund të themi, cilat janë opsionet që pritet të prodhojë kjo seancë sot? Në mënyrë të përmbledhur, Sipora ka vetëm një mundësi, që gjykata të pranoj kërkesën e prokurorisë ose të arrëzoj atë. Pra të pranoj kërkesën e prokurorisë dhe të caktoj ndaj ish-kryeministrit Berisha masën e arrestit shtëpiak, ose në të kundërt të refuzoj dhe të lerë, po themi, në fuqi atë masë cilë e caktuar ndaj tij, por ligjërisht nuk mund të qëndroj, pra masa e detyrimi për të paraqitur, për sa kohë ish-kryeministri i vendit e ka thyer për 3 herë të vendim të gjykatës. Por gjithsesi do të shohim se gjithçka është në dorë të gjyqtares Irena Gjoka. Duhet thënë në fakt që ditën e sotme në ambientet e jashtme të gjykatës ka patur një numër të shtuar të efektive të policisë së shtetit, janë marrë një sër masash që të mos parkohen automjetet pranë rrugës që lidh edhe gjykatën e posaçme dhe prokurinë e posaçme që janë të vendosura në një godinë. Kjo në fakt për të parandaluar çdo situatë në rast të ndonjë, po themi, protest apo të grumbullim të personave që mund të jenë prezent në ambientet e jashtme të gjykatës, edhe pse deri më tani nuk është se ka patur ndonjë thirrje për protest këtu në gjykatën e posaçme, ditën në të cilën po zhvillohet edhe një nga masat, po themi, më të rëndësishme sa i takon ish-kryeministrit Berisha, ku prokuroria posaçme me kërkon që ai që ndaj tij të caktohet arresti shtëpiak me dyshimin se ai ka thyer për 3 herësht vendimin e gjykatës, kjo sa i takon hetimin fillimisht të nisur nga prokuroria dhe që kërkoi ndaj ish-kryeministrit masat e detyrimin për të paraqitur, si dhe bllokimit për të dalë jashtë vendit në lidhje me dosjen për privatizimin e ish-kompleksit Partizani, pasi ish-kryeministri Berisha akuzohet për korrupsion të kryer në bashkëpunim me dhëndrën e tij Jamar Bërmaltezi, ndaj të cilit në fakt prokuroria posaçme pretendon se Berisha në kohën kur ka marrë edhe detyrën e kryeministrit ka ndryshuar disa akte ligjore dhe nënligjore për të favorizuar pronarët apo ish-pronarët që përfituan më pas sipërfaqen e tokës në ish kompleksin Partizani, atje u kundërtuan edhe një kompleks pallatesh. Ermal, faleminderit për gjithë raportimin, edhe na mbajtë përditësuar se çfarë do të prodhojë kjo seancë sot. Ndërkohë ne do të vijmë të mbetemi në këto zhvillime pasi pas mos paraqitjes në SPAK
për disa herë të hënën e parë dhe të tretë të muajt, me sa duke edhe ditën e sotme, ish-kryeministri Berisha do ta presi këtë vendim nga Selia e Partisë Demokratike, pasi ndodhet atje për zhvilluar një takim me të rinj. Lidhem për detaj me kolegen Ernita Shevroja. Erneta, të përshëndes, më thuaj pak, çfarë është ky takim me të rinj me kaq rëndësi, sa që ish-kryeministri ka vendosur ta presi në Seli, këtë vendim që pritet të marrë në fakt gjykata e posaçme sot për kërkesën e SPAK, ku SPAK ka kërkuar arrest shtëpie për të. Shpesh ka ndodhur kur ka një ngjarje të rëndësishme, kur ai do të aktivizoj strukturat e tij, shpesh apo do edhe të përcjell një mesazh të caktuar, Berisha e ka zakon që të mbledhë të rinjt në Selin për të zhvilluar një bashkëbisedim me ta. Dhe ditën e sotme, pikërisht në orën 10, atëherë kur pritej pranisja e seancës për ndryshimin e masës ndaj ti, ai të zhvilloi takimin me të rinjt. Ndërkohë, aktualisht ende nuk ka ardhur në Selin e Partisë Demokratike, ndërkohë që të rinjt, të cilët do të bëhen pjesë e bashkëbisedimit të tij, janë tashmë në Seli. Me sa duket, Berisha ka vendosur që këtë ditë sotme të vi dhe të presi në Selin e Partisë Demokratike, Selin të cilën, si që kemi thënë dhe si që shpërcjedh, e ka marrë në një form jo të zakon, dërsa ajo ishte duke u drejtuar ende nga Lulzim Basha. Për pak minuta pritet mbërritja e ti dhe pra gjithë fokusi është tek ardhja e Berishës në Seli dhe më pas që të nisë bashkëbisedimi i ti. Pritet qikohet cila do t'jen mesajët që a i do të përcjell ditën e sotme, do t'jen mesajët të fokusuara te aksioni i ti, do t'jen mesajët të fokusuara tek demokratët që ditën e sotme presin të dëgjojnë mesajët prej ti, pritet të dëgjojnë se çfarë dhe si a i do të veproj në vijim, ndërkohë që gjykata pritet të vendosi arrestin në shtëpi për Sali Berishën. Ky është momenti i mbërritjes së zotit Berisha në selin e Partisë Demokratike. Ndoshta përkohësisht do të jetë një gjë e ndaluar për të paktën sa gjykata dhe të bëhen të gjitha procedurat, pra nëse do të bëhet ankimimi. Vetëm me një përshëndetje ishte fjala e Berishës dhe hyri në selin e Partisë Demokratike, aty ku për pak minuta pritet të nisë edhe takimi i tij me të rinjt në këtë ditë. Fakt të veçantë për të, për arsye se ai bëhet politikani i parë i lartë, lider i opozitës, ish-kryeministër, ish-president, i cili ditën e sotme pritet që të vendoset nën arrest shtëpie, ndërkohë që porositë e tij dhe deklarata, takimet që ka bërë më përpara kanë qenë për të zhvilluar protesta në vijim. Ditën e nesërme kemi protestën e radhës, atë para gjykatës së lartë, atëherë kur do mbahet gjyqi për vulën e Partisë Demokratike, ndërkohë që ditën e sotme, pra në këtë 26 dhjetor, nga ana e gjykatës së posaçme pritet vendosja e arrestit më në shtëpi për zotin Berisha, ashtu si kundër janë bërë kërkesa deri më tani. Ky ka qenë një proces i cili ka nisur prej 21 tetorit, atëherë kur oficerët policisë erdhën në selin e Partisë Demokratike dhe deklaruan masën ndaj tij që ishte ai detyrim rrimet me paraqitje, masë cilë nuk e pranoj për të mëritur në këtë ditë sot me ku prokuroria kërkoj ndryshim të masës ndajti. Erneta, me qënë se për të bërë lidhjen, para pak minuta është momentin që pata në lidhjet drejt për drejt kolegu Normal Vija, në lidhje me seancën që pritet që pëmbahet në gjykatën e posaçme, dhe më thaj që në ambjendet e jashtme ka edhe forcat shtuara sigurie, me iden e garantimit të mbarvajtjes të gjithë procesit edhe pjesës e perimetrit të SPAK, për të mos pasur ndonjë protest apo diçka e tillë. Ka indicie që do të jenë mbështetës të zotit Berisha qoftë në Selim Blu apo përpara gjykatës, të cilët do të protestojnë kundër vendimit gjykatës posaçme? Nuk ka indicie, në fakt edhe në selin e Partisë Demokratike nuk ka mbështetës, pra nuk ka simpatizant të zotit Berisha, të cilët janë këtu në pritje të vendimit. Të vetmit që kemi parë deri më tani janë të rinjt me të cilët ai do të organizoj takimin, do të organizoj bashkëbisedimin për pak minuta, takim që do të nisë për pak minuta, dhe asnjë indicie tjetër të paktën sa i përket SPAK-ut nuk ka për të zhvilluar një protest. Në fakt nëse
mbështetësit e tij do të ishin në mbështetje të tij, pra do të shprehnin mbështetje me prezencën e tij, vendi ndoshta do të ishte ky ku jemi ne, pra në selinë e Partisë Demokratike dhe jo në SPAK-un. Pavarësisht, duhet thënë që zoti Berisha jo pak herë ka artikuluar edhe idenë e një proteste para SPAK-ut kundër prokurorëve, të cilët Berisha i konsideron si të si jo të varë, pra jo të pavarur politikisht ose të ndikuar nga urdhrat e qeverisë. Kjo është situata në Partinë Demokratike, ndoshta në vijim do të kemi edhe të shtimit të numrit të simpatizantëve të tij, të cilët ditën e sotme do të duan të jenë në seli dhe për të shprehur mbështetje përmes prezencës së tyre, por duhet theksuar edhe fakti tjetër që zoti Berisha në këtë proces të tij ka organizuar dhe dy proteste, që ishte ajo para kryesisë së kuvendit dhe më pas edhe ajo para parlamentit ditën kur votoi për t'ia hequr imunitetin. Ka qenë një prezencë jo e madhe në ato protesta, me strukturat e Partisë Demokratike vetëm të Tiranës, ajo ka qenë panorama, por ditën e sotme ende nuk kemi mbështetës, nuk kemi simpatizantë të cilët janë aktualisht këtu. Ndoshta situata do të ndryshojë në vijim, ndërsa gjykata pritet të shpallë dhe vendimin e saj. Po ndërkohë, me qënë se ti ndjek zhvillimet e selis blu, edhe duke qënë se je e pranishme aty fizikisht tek ambientet, koridoret, nuk e di, edhe ndoshta nga kontaktet me njerëzit mbështetës të zotit Berisha, apo të tjerë aktor politik që janë të opozitës, nëse mund të më thuash, ky takim sot me të rinjt ka një simbolik nga zotit Berisha, pse është zgjedhur pikërisht sot që pritet e vendimi nga gjykata e posaçme? Simbolika është ajo e të mbajturit aktiv të strukturave të Partisë Demokratike, ajo e të përcjellit të porosive të tij dhe të mesazheve që ai do t'i përcjelli për të mbajtur opozitën e gjallë, të thuash në një farë mënyrë, për sa kohë ai nuk do të jetë aktiv ose do të jetë ndaluar për të qenë aktiv, duke qenë në arrest shtëpie. Dhe mesazhi ditën e sotme, simbolika ditën e sotme qëndron te kjo panoramë. Pra, ai do të përcjelli, edhe pse në mungesë të tij, do të vazhdoj të jetë aktiv, do të vazhdoj të ketë porositë e tij dhe ashtu si kundër ka paralajmëruar, do të vijoj të përgatitet për protesta në vijim, ashtu si kundër ka deklaruar protestat të cilat pritet shikohet se si do të ndodhin dhe kur do të ndodhin, pasi paralajmërimet kanë qenë të shpeshta. Ndërkohë, ditën e sotme, ky takim me të rinjt, ndoshta është dhe një arsye për të zhvilluar, pra për të pasur një aktivitet, për të pasur një arsye që zoti Berisha të qëndroj në selinë e Partisë Demokratike dhe të presin në selinë e Partisë Demokratike vendimin e gjykatës së posaçme, duke e lidhur më pas këtë prezencë të tij në ditën e sotme këtu, edhe me mbrojtjen që i ka bërë vetes, duke deklaruar shpesh që qeveria, mazhoranca, është duke e goditur politikisht atë dhe po godet liderin e opozitës. Dhe si i tillë, pra e gjithë panorama qëndron te kjo pikë që zoti Berisha ka menduar për të zhvilluar këtë aktivitet sot, pra si një arsye për të qenë në selinë e Partisë Demokratike dhe ndoshta edhe për të përcjell mesazhet e tij të fundit përkohësisht nga selia e Partisë Demokratike. Ernita, faleminderit për raportimin dhe na mbajtë përditësuar për çdo zhvillim që vjen nga selia blu. Po ndiqni drejt për së drejtë hapësirën informative të Breaking News dhe do ndalemi pak tani tek ngjarja e rëndë që përcollëm dje gjatë pasdites, po edhe deri në mesnatë, sa i takon zjarrit që ra në një pallat shumë katësh në qytetin e Lushnjës. Forcat zjarrfikse kanë mundur të vënë flakët nën kontroll për gjatë gjithë natës, po ende ka rrezik për disa vatra që mund të riaktivizohen. Detajet e sjell kolegu Ervin Leka, me cilin do të lidhem në këto momente. Ervin, të përshëndes. Fillimisht më thuash se si është situata në momentin që po flasim për vënien në kontroll të flagëve, po edhe personat të cilët u drejtuan spitalit për të marrë ndihmë mjekësore, si raportohet gjendja e tyre shëndetësore.
Ju për shëndes, atëherë momentalisht ndodhemi për balë ndërtetës që u përfshin nga flakët pas ditën e djeshme ku zjarri vijoi edhe për gjatë natës ku fatmirësisht rreth mes natës forca zjarfikse kanë mundur që të vënë flakët nën kontroll. Siç e shikoni nga pamjet aktualisht pra flakët janë shuar ndërsa disa zjarfikës pra vijojnë punën brenda qendrës tregtare pra që u përfshin nga flakët për të shuar edhe vatrat e fundit për shkak se ka pasur disa shkëndija në kablot elektrik që kanë qenë përfshirë nga flakët. Ndërkohë prezente janë edhe forcat të ndërhyje së shpejt, të cilët pra kanë krijuar edhe perimetrat e sigurisë për shkak se rrezikohet që disa nga bizneset që kanë pasur sipër pra lokalet dhe karriget apo tavolinat që janë mund të shkëputen dhe nuk lejohen që të hynë brenda dhe të afrohen personat në fjalë. Për sa i përket edhe personave që ditën e djeshme patën probleme si pasojë e tymit të shpërndar nga zjarri i rënë në këto ambiente, fatmirësisht ndodhen të gjithë jashtë rrezikut për jetën dhe kanë lënë ambientet e spitalit. I fundi që është larguar nga spitali pra ka qenë një çift i moshuarës kur rreth orës 12 të natës, pra të mesnatës, kanë lënë ambientet e spitalit dhe janë strehuar pranë familjarëve të tjerë ku fatmirësisht nuk kanë pasur probleme më të rënda shëndetësore. Nga ajo që kemi mundur të mësojmë deri në këtë moment, pra janë strehuar këto persona ku kanë qenë rreth 42 persona që kanë shfaqur probleme tek familjarët e tyre që i kanë në qytetin e Lushnjës, por jo vetëm. Ndërkohë që nga bashkia e Lushnjës kemi mundur që të mësojmë se në Metropol Center që u përfshin nga zjarri janë rreth 90 apartamente, pra ku pjesa më e madhe e tyre janë familje emigrantësh, ndërsa në këto godina, siç e shikoni dhe nga pamjet, pra qendra tregtare është në mes dy pallateve, 12 katësh, kanë qenë 20 familje që jetonin aktualisht dhe sipas informacioneve nga bashkia do të fillojnë strehimi i tyre në konvikte, por edhe të afërmit e tyre në rast nevoje, na është thënë se do të merren edhe banesa me qiraqet të cilat do paguhen pikërisht nga bashkia e Lushnjës për akomodimin e familjarëve të cilët siç duket kanë pasur dëmtime serioze në apartamentet e tyre për shkak të zjarrit. Ndërkohë nga ana e pasme e pallatit kemi mundur të shikojmë disa plasaritje të mëdha të po, përpara se të vijojmë për gjendjen e godinës, po, në lidhje me këto masa që do ndërmarrë dhe bashkia e Lushnjës për të strehuar gjithë banorët që janë prekur nga flakët, banesat, apartamentet e tyre, ndjekim një fjalë të shkurtër të kryetares së bashkisë Lushnjë, Riselda Sepa. Aktualisht shërbimi zjarfikës i bashkisë Lushnje është në objekt për të fikur vatrat e fundit të zjarrit në mënyrë që mos të kemi një rindezje për sëri të ti. Ndërkohë që të gjithë familjet që janë evakuar pasi morën shërbimin shëndetësor në spitalin e Lushnjës, mbas orës 1 janë larguar tek ta afërmit e tyre. Stafi i bashkisë është duke kontaktuar me çdo familje që do të kenë nevojë për një akomodim. Ne kemi bërë gati konviktin e shkollës mekanike për t'i vendosur atje dhe në rast se do të ketë nevoja edhe për do të marrim banesa me qëra dhe pagesën e qëras do t'a mbuloj bashkia e Lushnjës derisa objekti të bëhet i banushëm për gjithë këta banor. Janë rreth 91 apartamente, por në fakt 20 familje janë banuese aktuale sepse të tjerët janë emigrant, kështu që ne jemi duke kontaktuar me të 20 këto familje, ata aktualisht janë të gjithë tek familjarët e tyre. A do marr pikë ekspertizën? Mbasi të mbaroj ekspertizën për kace, bashkia ka detyrimin ligjor që banesat me grupin e saj të ekspertëve t'i bëjë një vlerësim dhe pastaj t'i japim kompensimin sipas ligjit. Ervin, ti e përmendë edhe pak më sipër për raportimin për gjendjen shëndetësore të atyre që morën trajtim më të specializuar në spital. Po ti ke mundur të bisedosh edhe me disa prej tyre apo jo? Çfarë deklarojnë vetë banorët e prekur? Në fakt situata është e rëndë pasi në këto momente siç e shikoni edhe nga pamjet janë qindra qytetarë në fakt të Lushnjës të cilët janë mbledhur për të shikuar situatën. Ata kanë pasur familjar brenda këtyre apartamenteve që janë përfshirë nga flakët, por edhe afër pra ja siç e shikoni nga këto pamje janë dhe prej disa orësh pra vijojnë të qëndrojnë përballë këtij pallati, pallatin që u përfshi edhe nga flakët, pra dhe u djeg qendra tregtare ku kati i tretë dhe i katërt janë shkumbuar totalisht ndërsa ka pasur
vetëm time, edhe në katet e tjera. Situata në fakt është rënd për shkak të shqetësimit të mëdha që ka shkaktuar ky zjarr tek banorët, por edhe tek qytetarët të ndryshëm që kanë bizneset pranë kësaj qendër tregtare dhe janë shprehur pra se kanë ndier panik për sa i përket zjarrit për shkak të frikës se mund të përhapshin edhe në bizneset e tyre. Fatmirësisht, flakët janë mundur që të vihen nën kontroll rreth mesnatës nga ana e zjarrfiksve, ku edhe mëngjesin e sotme është punuar dhe vijon puna pra për të shuar edhe vatrat e fundit nga shkëndija pra që shkaktohet nga kablot. Ndërkohë si bora për sa i përket edhe shkaqeve të këtij zjarri, të paktën sipas ekspertizës paraprake dyshohet se ka nisur në katin e 4 në një dyqan këpucësh. Megjithatë, ky është pra një ekspertizë paraprake dhe ende nuk dihet shkaktari, por dyshohet se ka qenë një pajisje elektrike ngrose që është harruar e ndezur dhe më pas ka nisur edhe zjarri që është përhapur me shpejtësi, për shkak se brenda këtyre ambienteve dhe qendrës tregtare ka pasur materiale të ndezshme, pra si rroba apo orendi të tjera që më pas kanë ndihmuar që zjarri të përhapet pastaj edhe për të përhapur. Ervin, më thuaj pak për gjendjen e godinës, sepse ne kemi mundësi të shohim anën ballore të gjithë pallatit edhe godinës, po më thuaj pak se besoj ke parë nga të gjitha anët, çfarë dëmës i janë shkaktuar? Në fakt, dëmët mund të themi që janë kolosale dhe për llogaritë në miliona euro për shkak se tre katë që shërbenin edhe si biznes janë shkotruar totalisht, ndërkohë që ndërtesa ka marrë dëmtime të mëdha edhe për rreth si pasojë zjarri që janë përhapur në katin e 4 kryesisht dhe është pra i gjithë kati i 4 që është përfshir nga flakët dhe ka pasur dëme të konsiderueshme. Ne kemi mundur që të filmojmë edhe një pjesë të pallatit nga ana e pasme ku si pasojë e zjarrit ka pasur plasaritje dhe rënje të suvas apo çarje të tullave si pasoj e nxehtësisë, ndërkohë rrezikshme është pra edhe tarracat e përfshirë nga flakët pra në katin e 4, siç e shikoni dhe ndo kapamje, pra janë shkatruar plotësisht dhe si pasoj e nxehtësisë të paktën kanë krijuar disa plasaritje dhe pritet që ekspertiza e mëvonshme të përcaktojë nëse do të jetë apo jo i banueshëm apo e përballon pra ky pallat i shkrumbuar nga zjarri, mund të themi edhe një rikonstruksion të mundshëm. Megjithatë, sipas hetimeve pra paraprake siç e theksuam, pra duhet një rikonstruksion i këtij pallati, megjithatë do të jetë ekspertiza përfundimtare që do të përcaktojë dëmet e konsiderueshme që janë shkaktuar në këtë pallat dhe nëse do të jetë apo jo i banueshëm më vonë. Punë të rënd gjatë natës kanë kryer forcat zjarrfikse për të mbajtur flakët nën kontroll dhe ne do ndjekim tani shefin e zjarrfikses Lushnje për këtë situatë. 10 banor. Rrezikuan jetën, por i evakuam në kohë. Nga punonjësit 3, nga punonjësit e mi, edhe 2, një i divjakës dhe një i kavajës. Ka dalë shkaku i zjarit nga erë në zjarit? Jo, akoma, ekspertët vazhdojnë punë në tyre. Për llogaritje dëmeve është bërë nga ju? Jo, s'bëm ne për llogaritje dëmeve, bën ekspertët. Nga ka ardhur vatra e parë, tymi i parë, sipas? Por aty te kati i katërt. Po vatra e dytë. Mendojmë se mund të jetë atje, mendojmë sepse tymi ditë e natë. Por ishte ku shfaqën flakët e para. Po ka qenë këto ambientet e një këpucari, kështu dyqan këpucësh, disa dyqane të tjera rreth. Shpërtimi i flakëve në orët e mazdites kur u mendua që u fik. Pse ndodhi? Jo, flan, ajo objekti ishte në flak. Ai objekti digje i mbytur asi. Mbytur asi. Edhe pastaj shpërthen të kuptohet se nga ferizoli që ka. Ditën e sotme ka rrezik për shpirtin? Jo, nuk ka asnjë vatra zjarri. Un jap me garanci, neve kemi punuar gjithë natën, vazhdojmë të punojmë akoma, këtu do jemi edhe vrojtojmë në çdo kohë. Ervin, të lutem, do doja që mendimin e operatorit Klodian Bathoria për ta ilustruar edhe me pamjet, jo vetëm me fjalë, këtë që do them tani, po edhe ti mund të na e përshkruash. Flasim për pjesën e qendrës tregtare që është në mesin e dy pallateve që janë 9 katësh apo jo. Tani më thuaj pak tek ato që shohim tek dy pallatet, të gjithë banorët atyre apartamenteve janë evakuar dhe ka rrezik aktual për ta? Si që shikoni pra nga pamjet ofruar nga operatori ynë, pikërisht qendra tregtare është mu në mes të dy pallateve 12 katësh. Dhe sigurisht janë kati i 3 dhe i 4 që janë shkrumbuar totalisht, ndërsa katet anësore pra që shërbenin edhe si apartamente janë evakuar nga ana e zjarrfiksve që ditën e djeshme dhe momentalisht nuk ka banor brënda për shkak të rrezikshmërisë që si që theksuan pra shfaq edhe godina e qendrës tregtare për shkak se ka material
materiale që mund të shkëputen nga lart dhe rrezikojnë jetën e banorëve. Pra janë të gjithë banorët e këtij pallati të evakuar dhe momentalisht nuk ndodhet asnjë person brenda këtyre godinave, pra dy kullave, 12 katshe, ku në mes është pikërisht qendra tregtare që u përfshi fillimisht nga flakët dhe këtë zjarr, pra dhe flakët u përhapën me shpejtësi nga në apartamentet e tjera, por edhe në godinat, pra që ishin në katin e poshtëm, por edhe në pjesën e tarracës, ku e gjithë tarraca ka qenë mbushur në fakt me lokale dhe biznese të tjera dhe janë përfshirë po ashtu nga flakët. Pra, siç e theksuam, të gjithë banorët janë evakuar, ku janë 20 familje që jetonin pra aktualisht dhe banonin në këto apartamente, ndërsa pjesa e tjetër ku janë rreth 90 apartamente ishin të marra nga emigrantë dhe nuk jetonin persona brenda. Pa kanë qenë 20 familje të cilat aktualisht banojnë në pjesën e këtyre pallateve në apartamente që në fakt janë dëmtuar për shkak të zjarrit, por edhe nga nxehtësia ku siç e theksuam ka pasur plasaritje të mëdha të mureve dhe kolonave dhe pikërisht për këtë arsye është bërë evakuimi i tyre dhe nuk janë lejuar dhe vijojnë të mos lejohet asnjë banor që të hyjë në ambientet e brendshme pavarësisht se është faqur shqetësimi i tyre se brenda kanë lënë sende me vlerë materiale të tjera, por megjithatë nuk janë lejuar që të futen brenda pikërisht për shkak të rrezikshmërisë që ka shkaktuar ky zjarr duke djegur pjesën më të madhe të kësaj godine ku qendra tregtare është shkatruar siç e shikoni totalisht nga ana e zjarrit. Ervin, më thuaj pak, po bëhet një kontroll nga ekspert për çështjen e lidhjeve elektrike, linjave që furnizojnë me energji, në rast se do të ketë një shkëndij tjetër, çfarë linje furnizohen këto godina, kanë lidhje me njëra tjetrën dhe sa po mbahen në kontroll për parë të mundur nëse do të kemi në ndonjë riaktivizim të ndonjë vatre? Si bora në fakt që pas ditën e djeshme me rënjën e zjarrit në këto godinë janë ndërprerë të gjitha linjat elektrike për shkak të rrezikut që mund të përhapnin edhe zjarrin më tej dhe pikërisht këto linje elektrike janë ndërprerë. Ndërkohë për sa i përket vatrave të zjarrit, pra janë disa punonjës të zjarr fikses që makina e fundit pra që është larguar vetëm pak minuta më parë, ndërkohë që vijojnë të jenë disa punonjës zjarr fikse pikërisht brenda ambienteve ku po punojnë për sa i përket edhe shuarjes së vatrave të zjarrit. Ndërkohë sa i përket ekspertizës, pra janë disa ekspertë si nga policia, por është ngritur edhe një grup hetimor për të përcaktuar shkaqet e këtij zjarri ku kryesisht po punohet në katin e 4-t ku dyshohet se ka rënë edhe zjarri pikërisht në dyqanin e kuzve si pasoi një shkëndijë elektrike në një pajisje ngrose. Megjithatë, pra do të jenë hetime që po vijojnë edhe brenda, pra janë disa ekspertë të pjesës pra për të bërë edhe inventaret se çfarë është dëmtuar, por ka edhe ekspertë të tjerë brenda godinës për të përcaktuar edhe shkaqet e zjarrit, ku po shikohen të gjitha lidhjet elektrike për sa i përket qendrës tregtare. Ditën e djeshme në fakt ka qenë një, si të paktën siç kemi mundur të mësojmë, ka qenë një mbipopullim i kësaj qendre tregtare për shkak të edhe të festave ku ka pasur blerës dhe persona që frekuentonin bizneset apo lokalet që ishin në pjesën e tarracës. Fatmirësisht asnjë prej tyre nuk është dëmtuar seriozisht përveç disa problemeve që kanë shfaqur personat si pasojë e tymit dhe problemet me frymarrjen që ata kanë shfaqur. Siç e theksuam, pra ekspertiza vijojnë të bëjnë pra edhe detyrën e tyre brenda ambienteve për të përcaktuar dhe kryesisht janë fokusuar në katin e 4 ku siç e shikoni nga pamjet është i shkatruar totalisht nga ana e zjarrit. Ervin, faleminderit. Edhe operatori Klodian Bathoria për raportimin lidhje me këtë situatë. Nëse ka zhvillime të reja, do të rilidhemi sërish bashkë. Ndërkohë do të shkëputemi për pak dhe rikthehemi sërish me breaking news. I më rikthyer me breaking news, vijojmë informacionet. Hakerat iranian sulmojnë kuvendin e Shqipërisë 3 ditë pasi i hoqën imunitetin Sali Berishës dhe vetëm 24 orë përpara se gjykatësia të marrë vendimin e arrestit kërkuar nga SPAK. Veç gjyqtarja kaloi një moment të frikshëm kur eskorta e saj u përplas nga një makine drejtuar nga një policë. Faqja online e Parlamentit të Shqipërisë është hakeruar të hënën, duke bërë të pamundur hapjen e saj në internet. Përgjegjësinë për këtë sulm kibernetik e ka marrë grupi hakerave Homeland Justice. Këta të fundit kanë pranuar sulmin dhe kanë dhënë edhe një mesazh në grupin e tyre në rrjetin social Telegram. Do të paguajnë edhe ato që kanë zënë karriket e kuvendit. Deputetët e korruptuar së shpejti do të shkatrohen.
Demonët që janë brënda tyre do të tregohen dhe çdo njeriu që kërkon të ditë vërtetën. Përveç faqës së parlamentit, hakerat e Homeland Justice kanë sulmuar edhe faqet të tjera online të disa kompanive të mëdha që operojnë në Shqipëri, megjithatë, këta të fundit kanë mundur të rikthejnë aksesin online. Kjo nuk është hera e parë që hakerat e Homeland Justice sulmojnë faqe online të institucioneve shqiptare, ku më herët janë publikuar të dhëna sensitive të qytetarve, por edhe zyrtarve shqiptar, ku pati sulme edhe ndaj sistemit Teams të policisë. Organet e akuzës në Shqipëri ka nisur edhe një hetim për sa i përket këtyre sulmeve, ku një kërkesë për mbylljen e grupit të Homeland Justice në Telegram ju bë edhe Rusisë, për shkak se serverat rezultojnë në këtë shtet. Më 7 shtator të vitit 2022, Shqipëria akuzoi Iranin si autor të sulmeve masive kibernetike që goditën sistemin e teknologjisë e informacionit të qeverisë, duke paralizuar për disa ditë të gjitha shërbimet online. Kryeministri Edi Rama njoftoi në atë kohë ndërprerjen me efekt të menjëhershëm të marrëdhënieve diplomatike me shtetin e Iranit për shkak të sulmeve kibernetike, po atë ditë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dënuan sulmin kibernetik ndaj aleatit të NATO-s dhe thanë se kishin arritur në përfundim se pas tij qëndronte pikërisht Irani. Fation Dervishi, që u vra në shtator të këtij viti, dyshohet të ketë qenë i përfshirë në atentatin e dështuar ndaj Xhevdet Plakut në Shijak. Miku i Keparapit është kapur në përgjime bisedash duke komunikuar me një tjetër person për vrasjen që në fakt nuk u krye, në cilën ishte përfshirë edhe oficeri i policisë Dedan Gjoni. Në atentatin e dështuar ndaj Xhevdet Plakut në 2019, përveç Alger dhe Recep Rapit, si dhe Devi Gjermenit, dyshohet të ketë qenë i përfshirë edhe Fation Dervishi, që mbeti i vrarë në shtator të këtij viti në Sukth. Hetimet e autoriteteve holandeze dhe të dhënat e përfituara nga përgjimet mund të ndihmojnë hetuesit në zbardhjen e vrasjes së Dervishit. Gjatë komunikimeve ata flasin me njëri tjetrin për rrezikun e ndonjë atentati apo edhe për çështje të trafikut të drogës. Në një përgjim ambiental të realizuar nga autoritetet holandeze, mes Devi Gjermenit e Fation Dervishit, që njihej edhe me emrin Tosha ose Toni Mergan, Dervishi thot se për të vrarë Xhevdet Plakun është shumë e vështirë, madje në përgjim ai shpreh se edhe ai vet është i kujdesshëm sa herë që shkonte në Shqipëri pasi i druhet në një atentati. Dervishi, që u qellua me brëshëri automatiku më 27 shtator të këtij viti, tregonte bisedat me Devi Gjermenin se Xhevdet Plaku a kishte shpërndar njerëzve të tij fotot e personave që i konsideronte si kundështar, përfshi Alger dhe Recep Rapin, të interesuar për vrasjen e tij. Në një tjetër episod të përgjimeve që ndodhet në dosjen e prokurorisë, Indiri Dervishi tregon se i kishte propozuar Alger Rapit që ai të vriste vllajën e Xhevdet Plakut për shkak se nuk ruaj dhe lëvizte lirshëm, ndërsa gjatë ceremonisë mortore, Fation Dervishi do të vriste vetë Xhevdet Plakun. Pak ditë më parë, Spak vuri në prangë nga Recep Rapin, nipin e tij Alger Rapin, si të përfshirë në atentatin e dështuar ndaj Xhevdet Plaku. Në këtë ngjarje dyshohet si i përfshirë dhe ish oficer i policisë Dedan Gjoni, i arrestuar pak javë më parë me urdhër të SPAK, në kuadër të të njëjtit grupi kriminal. Mirë, përfundon këtu Breaking News, por për më tepër informacioni mjafton klikoni në faqen abcnews.al, ku me vetëm një klik përdisoni me të reja dhe zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota. ABC News e gjeni edhe në Valt Radios në frekuencën 105 FM. Bashk do të shihemi sërish vetëm pas pak në hapësirën informative Shqipëria sot.